Një foshnjë e braktisur ka humbur jetën. Policia heton shqiptarin. Një foshnjë ka humbur jetën pasi është braktisur nga nëna e saj. Ngjarja ka ndodhur në Umbria. Një foshnjë ka humbur jetën pasi atë e ka braktisur nëna. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në Umbria. Nëna e kishte braktisur të sapo lindurin në një parking të zonës. Në mbrëmje, fëmia i sapo lindur ishte gjetur i vdekur nga një klient i parkingut. Menjëherë kanë nisur hetimet dhe është gjetur nëna që ka braktisur foshnjën. Në rrëfimin përpara karabinierëve ajo shprehur se e kishte lindur foshnjën vetëm në banjë, por ky version i saj nuk i ka bindur policët. Ata kanë vënë nën hetim të dashurin shqiptar të nënës së re, që ka dhe një fëmijë tjetër 2 vjeç. Sipas karabinierëve, nëna e re nuk do t'ia dilte dot vetëm të lindte dhe të lindte fëmijën tek parkingu dhe prandaj ata janë duke kuar bashkëpunëtorët. Sipas policisë italiane, bashkëpunëtori më i mundshëm në këtë krim është dhe i dashur i saj shqiptar.